Tu dás o meu mamio. Deixa eu ver se não tem mais tipo de força. Oh, acho que quando você tira isso aqui é bom. Não. Vai chora. Não. Vai chora. Era melhor a pude. Se é uma beira. A don te melhor de mais para burro. Hamzain. Sa pa lidhe fëmë. Hyseni do ta marr. Ke Skënder bëu emrat? Hajdo. Shi erdhi. Igre ishte mirë ne. Ai ishte. Ora emrat historiku. Skënder bëu me Hamzain, me nipin e vet. Ua do, ç's po përsëri. Po jo për bin ty. Ç's po përsëri në seks do. Në është të si këmë së fjallat, në se marrë dhe jo burë. E, shmime të dika vlora fikse, sa ban një akësho për me ashkoj vlorë? Për me ashkoj zdisë, së këmë blekër. Për me ashkoj vlorë. Më veti po... E vlorë, për me ashkoj. Qëre, qëre. Rije se ku tapet prajmi ti në thot kua e, në ka unë venë. 150, për 150 i kësha marrë original me vlorë. Për so për dërime. Për gjithë, po të një kompetë. Ike. Ike hep? Me bateria që? Se pa ta njës me... Kusha i tha? Ja ti njës me dolë me të tjohë. Ja pra nga tatuajët, më njohë nga tatuajët. Ja ti njës me dolë me të tjohë, ja ke hekte? Jo. Pa ta njës me hukë ndjenjat për moshku. Jo, kërë shusha një moshku, më do ke katasë. E kjo, kërë të shë këto, a të jetë që së ti sanë së më vjenë. E dim se së vjenë ajo? E dim se si vjenë? E dim se si vjenë? Qa si vjenë? Po pra kush e bo më beti, është më beti jotë. Që të thonë më? Nes. Që të thonë më pashtë dojtë? Aj, më bëgjë e se kështë tonë dhe. Që të thonë më vlo, o vlo, së kuptoj, që ato? I tha vlorës. Kush të tha? Ky. Qa i tha? Qa i thosh? Në qovë se... Qa se qa? Kur e shef enën. Kur e shef qa? E. A në djenë as njenë, thëtë. Për qa? A në djenë as njenë. Qa së vjetë? Për e shua, për? Qa është? Nafta i do kësh se këtë dëllë? Për qa, më vlo? Ja, njoj. Për qa tha? Po kësë në të tërë? O, unë e du më është. Ose më të rojën dhe e vëmëndje, për kujtë e shëllurin. Qa të e do kjo? Ua, vlo, se në të këptu, qa ta? Unë du një moshku. Qa kjo? Qa? Në bëgora? Qa s'ka për vojës, së është për E ma me mramti? Jo t'ishe në gjumë. E ma me mramti? Ua mos mluj ma! Kishe me egzone, ma me mramti kishe me egzone, për ishe në gjumë e se pe. Ja identika, i ma për dëshme. A dhe qëpar tipi më pëqen? Kush pëqen? Këtë me konë i gjallë, si për kjo. Se unë si jam i gjallë. Se unë si jam i gjallë. Gjallë i gjallë me kanë asakënë. Dash ke siti me, dash ke siti me, dash ke siti me, dash Ti qafë këptejnë në ndurëm të dhe me thonë që ti e kitë vëgëll respektin për femën. Po. Po. Me du respekt malë ndaj femës. Tashë unë i thotë mirë, pëse të e asaj ti do sasi dhe nuk do cilësi dhe bje që unë jam sasi dhe ti e cilësia? A duket. O! Duket e. Ti tani... Shali që duket zoka në usë. He? Jo, fërë ta mamën. Edhe ti e ke përvu, me fema dhe unë e ka përvu, unë ka tha që jirë. Unë mendoj që ona që kjo shërri juj, shërshela fom, do vazhdoj e deri vorë. Keni për të harrojnë atë një tjerë. Edhe jashtë? Edhe jashtë? E keni shumë vështirë mu pajtu. Edhe jashtë apo të venë të mëjnë? Po të li të vazhdoj e po? Jashtë? Ska kuptim? Vazhdoj e? Ska sen? Shka sen, se dhe aji e ka dhune kam jashtë. Vlorë, urna. Edhe ti e kje dhune kam jashtë, dhe të vazhdoj. Aniste. Gjohë ti e u. Aniste. Sdi. Niste e mërë, që i tek pejke me hun, pa ljek e puthja. Që uneza komplet, isha gati për... Për qa? Stakun prejk. Gjise që qafin. Stakun prejk. Se ke prejk, po e ke ndje. Sa kom ndje, qësh me ndje pa prejk? Jo, e ka ndje trupi. Trup e trup. Mos bëjkëshu se tutat hola kisha. S'kisha tutat trashe. O kom harru ty, ben. Ja, shik, jo, e ne, do t'egoja. E, super egoja. O, bon kafen? U bane. A ti bja është prashe dhe fresko, hajde fresko. Ku është vjen esa? Sugaric? Hajde pinko. Êshtë në gjumë, mësef. Mi pa po. O, dost, ke duantin gjepe? Jo. S'ke. S'ke në duantin gjepe, ne kena dohan veç për sasi, jo për cilësi.
Ka duan veç për sasi, jo për cilësi. Oj, paska për unë e tja ku për mu. E, gjojshik! Do i kiti jap lajmet, do i kiti jap lajmet, do i kiti jap lajmet, do i kiti jap lajmet me shumë kënaqësi, do i kiti do pi kafe sa herë tekët, dhe lajmi do t'jap me shumë kënaqësi, së ditë flas, jo si puna ajo që fol brot shkolla. Ë, s'm shëllu nëse unë jam gazetar, unë do të shëllë di gojë.